pasurit e zotit ndrojit ndahen tre kategori. Kategoria e parë është pasurit me burim të lishë, pasurit e marrë nga shteti. Pra pasurit e dhëna pa shpërblim nga shteti. Janë, është apartamenti, pra është kërkuar të konfiskohet apartamenti i privatizuar në të njëshin, në familje zotit ndrojit. Zotit ndrojit ka qenë martuar në atë periudhë dhe ka privatizuar apartamenti si gjyqë fjetarë shqiptarë. Kërkohet konfiskohet kjo apartament. Kërkohet konfiskohen disa pasuri që ka rrjedh nga familja trashgim zotit ndrojit, disa janë tre pasuri si pra që relativisht vogla dhe 300 katror në fshatin Zboqe, dhe emrin në Tiranë, që janë pasuri trashgimore, pa dihet burimi pasurisë. Edhe një nga këto pasuri është blerë nga djalë xhaxhaj zotit ndrojit. Me kontratë rregull notariale, vitin 2017 e regjistruar atje. Pra, kjo është kategoria e parë e pasurive që janë kërkuar, plus në kërkesën për konfiskim është kërkuar të konfiskohen dhe pasuritë që zonja Mimoza Ndroji, bashortja e zotit Ndroji, ka trashëguar nga prindit e saj, si pasuri trashëgimore. Dhe ajo që është më që duhet vesh duart në kokë kur e zon kërkesë që vetë prokuroria pranon që është pasuri e rrjedhë nga trashëgimia. Thot në akt në kërkesë. Këto pasuri kanë rrjedhë nga trashëgimia ligjore e prindërve të bashortë të zotit Ndroji, prindërve. Pse kjo kontradikt? Dhe këtë e kërkon të konfiskohet. Po këtu është kontradikta, pra ti konfiskon një pasuri me dyshim në aktivitet krim, që rrjedh nga burime kriminale, ndërkohë që vetë pranon që kjo pasuri është trashëgim, është ka rrjedhur nga pasuria trashëgimore e prindërve të bashortë të zotit Ndroji. Jan diku në 4 apartamente ose 4 ose 5 njësi ose apartamente. Pra vetë pranon që është trashëgim. Dhe kjo është kontradikt, nuk është kontradikt. Kjo për mua është jo thjesht interpretimi i gabuar i ligjit. Është shkelje hapur ligjit. Sepse ligji, pra objekti i ligjit animave janë pasuritë e dyshuara të krijuara nga vendimtaria kriminale. Pra pasuria e marrë nga apartamenti i privatizuar në të njëshin nga shteti. Dhe pasuritë trashëgimore të çdo personi në Shqipëri e kanë burim në lishëm. Një pjesë e mirë e pasurive, ne kemi edhe këtu bashkë kemi diskutuar para shumë kohësh, është pasuritë krijuara me kredi bankare. Ky televizion. Po. Ende Ora News ka 2 milion, 2.6 milion kredit pashtyrë. Pra ka marrë 5.6 milion euro kredi dhe aktualisht... Janë 2.2 milion euro. Janë dhe ende 2.2 milion pashtyra, pra televizion Ora News. Pra kërkon të konfiskohet. Ku është dyshimi i prokurorisë se kjo pasuri rrjedh nga aktiviteti kriminal? Fitimet e Ora Newsit, vetëm fitimet e Ora Newsit, janë 2.2 milion euro gjatë kësaj periudhe. Janë fitimet të pasuruar në bilancë, për të cilat është paguar tatimi fitimi, 15% në shtetë.